është historia më turpshme, më kriminale. Dhe u garantoj ju se nuk besoj të ketë kom tjetër në botë që mund të toleronte një skandal të tillë. Dhe ne nuk do të tolerojmë kur. Në qoftë se ne rrim dur kryq para këtij skandali, ne i bëjmë vetës dhe vendit shërbimin më të keq. Por ne nuk do rrim kur dur kryq para këtij skandali. Et Gonigal, me Gonigal, e ka vendin në burg, atje ku është. Edi Rama, pas ti. Edi Rama duhet shkoj pas ti. Jo vetëm.